Pra, mënyra e bërjes dasmës që është kjo që ju e cekët pak a shumë, është fakti që ne në dasma, si me thënë, kufizohemi tek harami, pra me kuptimin nuk mundohemi që në dasmat tona mos të ketë gjëra haram, siç janë pijet alkoolike, siç janë ahengjet e kështu gjërash, apo përzierjet e meshkujve me femrat, plus mundohemi që në dasmat tona mos të ketë shpërdorim. Pra, nuk duhet që në një dasëm, pse është dasëm, të shpërdorohet. Pra, gjërat duhet të jenë brenda normalitetit. Në momentin që nuk ka shpërdorim dhe në momentin që nuk ka harame, pra ato harame që unë i përmenda, atëherë dasma është okay, mund të zhvillohet, nuk ka numër të kufizuar njerëzit, nëse janë mundësitë ekonomike, pra nuk ka as numër të kufizuar sa është minimumi dhe nuk ka numër të kufizuar se sa është maksimumi, çdo njeri, si me thënë, bën hesapet e veta, bën llogaritë e veta. Ju përmendët që profeti Muhammed i tha atij personit të bëni dasëm qoftë dhe me një dash ose një qingj, po. Fjala bie. Sot ka dalur, le të themi, në trend një mënyrë tjetër, që janë këto banketet e hapura, ku njeriu merr, pra kushtëzohet ngrënia e ushqimit apo mund të ketë edhe E rëndësishme është shenja dhe të jetë, po, të jetë festa, të jetë shenja. Pra, gjithë ideja është që të merret vesh, të dihet se filani është martuar me filanin, pra të merret vesh, pra të kuptohet, dihet që nesër pas nesër mos të ketë keqkuptime, nesër pas nesër mos të ketë fjalë, pra gjithë ideja është gëzimin ta ndajmë me të tjerët dhe e dyta të jepet lajmi, si të tha pejgamberi sa, a'linu bin nikahi walau bid daf, pra tregoni se kur është bërë nikah, pra njoftoni se kur është martuar dikush, qoftë edhe duke ra defit. Pra, dhe ka qenë si traditë e tyre, në ato shtëpia që gratë rrihnin defin, kuptohej se në atë shtëpi ka ndodhur dikush, pra është martuar. Është martuar.